Shqipëria është unikale në aspektin e kurajos edhe të vullnetit politik. Dhe trupa e Kongresit Botëror të Ligjit, që janë njerëzit me reputacionin më të lartë ndërkombëtar në fushën e ligjit, do ta shoqërojnë këtë proces dhe do bëjnë një raport në fund të procesit negociatave, do t'i dorëzojnë një raport Bashkimit Evropian për të nxituar ratifikimin e vendeve anëtare. Vetë ata, pa ja kërkuar njëri fare, sot ma përcollë. Që do thotë që për sot, ky është një proces me lëkundje, me luhatje, me gabime, me faje, po të doni juve, me shkelje, por në pikturën e madhe, përveç gjërave shumë domethënëse pozitive që kanë ndodhur, është gur themeli për të pas një pushtet drejtësie të pavarur, por edhe profesional, por edhe garant të lirive dhe drejtave. Pra një drejtësi europiane. Dhe do kërkoj kohë, por ama në këtë pikë, unë habitem, kur sinqerisht habitem. Nuk e, do në gjëja që e ka menduar, po jo deri këtu, që të kërkojnë hesap, si kur të kanë kapur në faj, pse ke bërë një reform të tillë. Ndërkohë që e kundërta është komplet e vërtetë, se ne e dinim që bëm reformë drejtësi, ne jemi në pushtet. Tani, me këtë do merret kjo drejtësia? Me të vdekurit? Apo me kënetën? Me kënetën aq sa ka, qa ka, dhe me kënetën nuk është marrë me gjën e madhe, që e dini shumë mirë kush është. Nëse ka i gjë për të marrë me kënetën, është ajo. Gjaku që është në kënet nga vrasja e njerëzve të pafajshëm. Por, përsa i përket korrupsionit e përsa i përket gjithë problematikave tjera, to janë çështje që kanë të bëjnë me administrimin e pushtetit, që kanë të bëjnë me institucionet, që kanë të bëjnë me çfarë lëviz gjatë gjithë kohës. Dhe në këtë pikë ka dhe një gjë tjetër që duhet pasur parasysh, që sa herë ka një luftë të tillë, është e studiuar, është e shkruar. Paralelisht, për shkak se bëhet zhurm, krijohet dhe i perceptim sikur këtu plasi peshku. Në fakt, e kundërta është e vërtet. Këtu ka filluar pastrimi. Dhe dhe për shkak të këtij perceptimi, për kësaj zhurme, përfituroni një gjë shumë thjeshtë, se si kjo zhurmë riprodhon vetveten dhe se si gjithë këto burime informacioni, gjithë këto altoparlante, gjithë këta tellall duan vetëm të ripërtypin të njëjtën temë, sepse është një lloj spektakli me jetët e njerëzve. Sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë niset për një shkak thelbësor shëndetësor në Itali. E marrin e fusin sallë të operacionit, bën 3 bypasse për shkak të bllokimit të koronareve dhe rrezikut imediat për jetën, mbas një operacioni shumë të rënd, kalon në ndalesë të funksionit të mushkrive. Dhe e fusin në frymarrje të drejtuar. Ditë të tëra nuk thoshte asnjë mjek që ky do kthehet prapë. Nuk e dim, ja ta shohim, nuk e dim, domethënë mund të ndodhte ataje nga momenti në moment. Nxjerrim një njoftim ku të di kjo kënet e madhe për njeriu, për respekti minimal për një njeri të sëmur, për familjen.
A ka një nën, a një baba, a një grua, a një vajz, a një djalë, a ka mish, a jo more? U arratis nga drejtësia, i morë laptopin, vajti BKH-ja, vajti Spaku, u futën kryeministri, kuptoni tani se qa bëtu? Dhe vazhdon, bëhen debate, ka ndodhur apo s'ka ndodhur? Të vi njëri nga PS-ja, të vi dhe njëri nga PD-ja, nga Këneta. Po si mund shkojnë tash të bëj debat politik, parti me parti, për një fakt konkret të dikujt që është në spital. Dhe që tani që flasim, do të vazhdoj të rekuperoj mushkrit që janë lënduar rënd nga ndalesa. Kuptoni tani se ç'a ndodh? Nuk e di unë tani se Luli iku, po aritmetikën e lam brapa. Sinqerisht iku Luli ngeli aritmetika. Tani ne kemi pas rreth 60 ministra. 2 ministra dënuar janë, deri tani, 2. Të mandatit parë. Njëri i Partisë Socialiste, tjetri i aleatit strategjik.